Çfarë fitoi Tao nga votat tuaja? Tao fitoi qindra milion të fshehura, fitoi pasuri, fitoi emër më të keqin si baloz krimi në Elbasan dhe në Shqipëri. E morët vesh, besoj. Para 10 ditësh, Sueli ia bëri për spital shoferin. Dhe Tao, po, dhe Tao e qepi gojën si i paqenë, si ushtari Suelit, turp të ketë. Tao Burreci e qepi gojën ndaj njeriut që e kishte patur vite shofer, ia theu koskat, sepse nuk mbështeti Sara Milen. E kuptoni ju?